Ofrohet për shitje banesa 100 metra katror. Ndodhet në katin e 10 të këtij kompleksit të bukur dhe pranë Pallatit Drejtësisë. Po t'i përmeni vetëm katër elemente pse ti duhesh me ble këtë banesë. E para është çmimi i volitshëm, 1000 euro për metër katror. E dyta është lokacioni, pak metra nga Pallati i Drejtësisë. Kontratën e kësaj banese e realizon te noteri. E katërta është metrazha e vogël, por shfrytëzimi i madh. 100 metra katror i ka banesa dhe i ka tri dhoma gjumit. Një banjo, një WC dhe një balkon. Dhe oborri veç po shihet, gjelbrim të shumë. Ta zavendëson një shtëpi të bukur. Mos e humb shansin jetësor për ta pas në pronësinë tuaj këtë banesë prej 100 metra katror me vlerë 100.000 euro. Kontratën e theksum te noteri. Na telefono tani.